Si të instalojmë Pycharmin në kompjutër? Fillimisht shkruajmë download Pycharm. Klikojmë linkun që na shfaqet dhe presim sa të loadohet faqja. Këtu shohim se na është shfaqur versioni profesional i Pycharmit, i cili është me pagesë, por gjithashtu nëse ulemi poshtë do të shohim versionin FALAS të programit ton. Klikojmë download për ta shkarkuar atë. Shkarkimi filloi. Presim pak qaste deri në përfundim. Shkarkimi përfundoi. Gjejmë programin në kompjutër dhe klikojmë për ta instaluar atë. Klikojmë next për të vazhduar më tej. Vendosim një lokacion në kompjutër se ku duam ta ruajmë programin dhe klikojmë next. E çekojmë opsionin për të krijuar një shortcut të programit në desktop dhe klikojmë next. Klikojmë install. Instalimi filloi, presim deri në përfundim. Instalimi mbaroi. Siç e shohim ikona e Pycharmit na është shfaqur në ekran dhe tani jemi gati të programojmë. Bravo, ju tashmë dini si ta instaloni Pycharmin në kompjuterin tuaj. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.